Unë theksoj edhe atë që thash pak më parë, që është një keqje e mirë, pra kjo që po ndodh, duhet ishte Shqipëria dhe Kosova që duhet kërkonin në Këshillin e Sigurimit të rishikimin rezolutës 2044, pra në rast se Serbia çon këtë, pra siç e ka çuar kesën dhe në rast se Këshilli i Sigurimit e merr parasysh. Çfarë do gjë do diskutohet në Këshillin e Sigurimit rreth Kosovës, do diskutohet në kuadrin të rezolutës 2044. Pra kjo do sjellë një rishikim të rezolutës 2044. Se mund ta provojë një rishikim. Po jo, po s'ke si bën ndryshe, s'ke çfarë diskuton tjetër. Pra në rast se diskutosh problemet e Kosovës, ato diskutohen në kuadrin të kësaj rezolute. Dhe çfarë do lloj ndryshimi që të kërkojnë serbët, do të cilin ndryshim të kësaj rezolute. Por ama në këtë moment nuk do të jenë vetëm serbët prezent në Këshillin e Sigurimit. Pra në këtë mbledhje të Kosovës do të jenë edhe shqiptarët, dhe edhe shqiptarët do kanë drejt kërkojnë. Dhe unë mendoj që serbët do ta kuptojnë shpejt gabimin që kanë bërë dhe do të rriqen nga kjo kërkesë në Këshillin e Sigurimit. Për arsye se kjo më shumë do ndotonte serbët sa Kosovën, se në rast se do ndryshonte rezoluta 2044, siç e thash më parë, do ndryshonin shumë gjëra për Kosovën. Do ndryshonte shumë çka. Por serbët janë nisur me mendimin që po e çojmë në Këshillin e Sigurimit, për arsye se ata kërkojnë të marrin nga Këshilli i Sigurimit Zajednicën. Pra nuk e duan më Zajednicën ta marrin nga qeveria e Kosovës. Pra kur ti e pranoi në mbledhjen marrëveshjen e orit, Zajednicën e pranoi gojarisht, pra verbalisht. Por nuk kanë shkuar asgjë. Por në rast se kjo marrëveshje do të nënshkruaj nga të dyja palët, atëherë bijente automatikisht që Serbia ta njohë Kosovën, në rast se e rinënshkruan të marrëveshje. Duke mos dashur që Serbia ta njohë Kosovën, kupton që këtë Zajednicë